Shumë kisha dashur të provoja një gjë Arrin ta bësh njëri për vete. të bukur me, për shembull, e mendova kur isha në Gjermani që të lëvizja pastaj për në Angli dhe të vazhdoja në një vend që muzika ime mund t'i rrinte më mirë, mund t'i përshtatej më shumë se sa, për shembull, Gjermanisë. Gjermania nuk të lejon të, patjetër është multikulturale, nuk diskutohet. Gjermania është shumë elektronike, Shumë elektronike. Shumë elektronike. Underground, gjitha me radhë. Tekno. Tekno shumë. Shumë, po. Edhe është e pa. Do të thënë, muzika ime nuk gjen vend aty, po edhe prej gjuhës. Kështu që kur shkova atje, Sidomos për gjuhës. Sidomos për gjuhës. Kur shkova atje pastaj u tërhoqa edhe më shumë. Kam marrë shumë kohë me veten dhe me pianon, për shembull. Me piano. Jam ul, kam Unë nuk e di, shkruajt unë nuk e di, motive. ti kompozon të do të pyesë. Kompozon në piano? Kompozoja, kam shumë kollaj, por e kam të pamundur të përfundoj pastaj. E bëja të gjën kështu 3-4 ditë e lë aty. I kthehem pas 5 ditësh, s'më pëlqen. Ah, po, mirë. Nga këtë Okej, lloj kështu. e kuptoj. Po kam bërë disa materiale të lezetshme që janë. Nuk ka trashje. Jetë është gocë. Janë dhe këto udhë kryqet që vinë në jetë dhe që të pengojnë çik këtë. Po ja për të kapërcyer gjithsesi. Po patjetër. Po. Është pak të sigurt. Kur ke lind ti, Armela? Ku? Kur ke lind që date? Me 30 shtator. Me gocën time. 95. Ah. Jo viti, jo viti. Ndova 3 shtator, 30 shtator. 30 shtator. Është peshore. Beson ti te ky horoskopi? Beson ti te horoskopi? Ja, nuk jam nga ata që besoj. Jo. Kam ca kështu ca indicie që Jam pas 3 ditësh. i kam se tani të tërë njerëzit janë të fiksuar me këtë gjë. Po. Duket edhe një gjë kështu. Ashtu, a? Ashtu i papar, Genci. Qa keni bërë? Do të thënë, është edhe i aktor humori edhe Jo, po çfarë që është kjo? Rap? Rap Do me thënë, zhanre, tipo komedi. Bën rap po me humor, e kupton? Ne kemi po si nga zona jone, e kupton? A keni bu? E bën mend? Po se s'di bre, hullu të Sa do të thosha, ka dalë bukur? Apo jo? Po, më bën për një kishte një episod, si E më mban shkon mend tani një apo jo? episod i këtij portokalli dhe bën siç e po me çuna, pra e kemi bë para 2-3 vitesh. ne. Na, të do, ha. Edhe po më dha bën kur dush se. Për Unë zotin. jepet direkt për kështu për komedi, di. Quhet. Kur të duash e fillojmë? Për 10 20 minuta kemi marruar. E kanë Dibron kanë një humor E kam të lindur atë. Është e lindur. Më vjen batuta. Nuk e bën dot çdo kush. Unë s'di me më thon bëhet dy herë, nuk e bëj dot. Batuta vjen vetë vetë. Po, e ke ose. Ti e bën, për shembull, se aktori zakonisht e bën, por s'e bëj dot. E bën për, ore vlla, për shembull, unë vërtet jam në program humori. Po ama të mësoj ose 10 orë në veten time, më duket sikur s'do di kur në jetë të bëj për të qeshur. Po thjesht ka dalë ajo pastaj diku. Është e njëjta, unë shumë mendoj se s'do S'bëhet vetëm humori që s'ka të menduar. Edhe është komplet moment. Kur doli pastaj doli se çdo gjë, po se ne e frenojmë veten tonë, pa dashur. Po ne do si fillim duhet të thymë barrierat e frikës tonë, pastaj lësh mundësi të dalësh. Ani tash, e solle shumë bukur atë. Ta thash sinqerisht, unë të më thonë, nuk e them kollaj atë që të erdhi mirë, sa shohim. Po edhe unë e vlerësoj, vëlla, me karrierën e gjërat që ke. Më erdhi që edhe nuk e di afare që të është tu. Kë, se ne se kuptoj. Është një këngë kështu bë me Pres, unë akoma për ty pres, se me ty buza më qesh, mos e leti zemrën bosh, se dashuria nuk një mor. Ka bërë një rap, rap, do më thënë. Ky. E ka bërë një Ka nxjerr para se me ardhë. Po merrte në telefon, se zakonisht këngët nuk vinë në telefon. Një këngë, për shembull, ta dëgjosh në makinë që ta japë atë efektin. Më erdhi batuta, e kuptoj se ishte bë fiks fare. Dalo më ta kujtoj se më frytoj. Edhe ora shumë, edhe ora shumë harroj një një. Po, ore, i se nga kemi ngarkes. Të fshihet. Më vjen kjo që kemi që do dal tash për vit të ri. Ajo po më është më fshi fare, si ka mundsi. Ajo ka për ndjek dhe. Ajo ka, se është risi. Çaj, çaj, tre fotot me ty i fshiva. Qaj, qaj, tre dopjo me eksi piva. Qaj, qaj, edhe lot kam akoma, ti vetë të ndrysho mendje të pres në dhomë. Dhe këto nëna të dashur. Po edhe edhe të interpretu me gjuhë fizike, kupton? Po fiks sa se kom, Mjeshtra. po, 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 se është e vështirë. Po, pra, po.